4 ditë shtatë vjeqare. Është bërë nëmbër herë të parë, pas 17 abortësh. Një lidhje me Skype për ABC në mëngjesit, mjekja ka të reguar emocionit e këtij momente. Dafina, e cila solli në jetë Amelin, ashtu edhe të Saja, që nga momenti që zvulloi se pacientja ishte shtatzën. Shana e rrëfejo se gruaja ka tentuar edhe 4 fertilizime in vitro, por pa sukses. Nëna shumë mirë, fëmija shumë mirë. Sot lënë spitalin sa të shkojnë në shtëpi. Në momenti që kishim humbur shpresat, Zoti bëri një mrekulli dhe i pegoj prenderit me një mrekulli. Me emrin Amel, si shka dhe emrin vet, është ëmbël.